tani vëmendjen tonë tek mesazhi që ne kemi sot. Borxhin që nuk e shlyejmë dot asnjëherë. Edhe si gjithmonë kam dëshirë të filloj me disa pyetje. Pyetje që janë nxitse dhe provokuese për secilin prej nesh, edhe pyetjet e mia për ju sot janë këto. Përse ju nuk po kryeni tradhti bashkëtorë? Përse ju nuk po vrisni? Ose përse nuk vrisni? Përse nuk villni? Përse nuk gënjeni nëse nuk e bëni? Përse nuk lakmoni edhe gjithmonë nëse nuk e bëni? Apo pse nuk bëni çfarëdo që ju nuk bëni ndaj të tjerëve? Pra përse nuk i bëni? Pra nuk e them që po i bëni, po përse nuk i bëni? Pra përse nuk i bëni ato gjëra që ju nuk i bëni, dhe njëkohësisht përse i bëni ato gjëra që i bëni, pra kanë fjalën gjëra të mira, përse i bëni? A nuk po i bëni ato për veten tuaj? Apo nuk i bëni sepse doni të mirën e të tjerëve? Po kur ju bëni të mirë ndaj të tjerëve, e bëni nga dashuria apo interesi që keni për veten tuaj, apo vërtet nga dashuria dhe interesi që keni për të tjerët? Pra, pyetja edhe një herë është kjo, çfarë ju bën juve, çfarë ju motivon juve të bëni atë që bëni, pra e bëni për veten tuaj, për të mirën e vetes tuaj, apo për të mirën e të tjerëve? Pra çfarë ju motivon, çfarë ju shtyn me fjalë tjera? Ose kur ju bindeni Zotit, pra kur ju nuk bëni ato gjëra që ju nuk duhet bëni për që na urdhëruar që të mos i bëjmë, apo gjërat që duhet bëjmë që ai na urdhëron, çfarë na motivon ne? A na motivon dashuria për Zotin, siç po lutem veni pak më herë, apo na motivon vetja jonë? Kemi frikë se mos ai na ndërshkon, apo kemi dëshirë që ai të na çojë në parajs. Kur kthehem në fakt për në shtëpi nga zyra, pothuajse çdo ditë rrugës kaloj nga tregu dhe kaloj afër një tregtari që ai kryesisht shet turshi, dhe mua pëlqen shumë turshit. Dhe ndaloj herë pas herë të marrë turshi. Ai gjithmonë më pret me shumë mirësjellje, më flet me krejt dashamirësi, sikur të jemi miq për i shekush. Dhe pse më trajton ai mua me kaq mirësjellje? Shumë thjesht. Sepse ai ka interes për ne, do që unë të mbaj mirë me mua që të lej vazhdimisht turshi. Pra, pyetja që shtrohet është çfarë na motivon neve të tregohemi të mirë me të tjerët? Sepse kemi interes për tyre? Apo kemi interesin e tyre në mendje? Me të vërtetë. Apo kur nuk ju bëjmë keq të tjerëve? Nuk u bëjmë keq në atyre sepse kemi frikë për veten tonë se çfarë mund ta ndodh? Apo vërtet sepse i duam ata, sepse vërtet nuk duam t'u bëjmë keq atyre? Tani, te letra e Romakëve, kapitulli 12 dhe 13 që ne kemi qenë duke parë në javët që kanë kaluar, domethënë me shkputje sigurisht, ne kemi parë që kur ne kuptojmë dhe kur ne besojmë Ungjillin, ndryshojnë të gjitha marrëdhëniet tona, ndryshon marrëdhënia jonë me Perëndin, Romakëve 12:1, pra hym në një marrëdhënie të re me Perëndin të drejtë, pastaj hym në një marrëdhënie të drejtë me botën, Romakëve 12:2, pastaj ndryshon marrëdhënia jonë me njëri tjetrin brenda kishës, vargje 3 deri në 8, pastaj ndryshon marrëdhënia jonë si thua në marrëdhënie me njëri tjetrin, por në raport me njëri tjetrin, dhe kemi parë në vargjet 9 deri në 13, pastaj ndryshon marrëdhënia me gjithë të tjerët që kemi parë vargjet 14 deri në 21. Gjithashtu, ndërkohë që ne besojmë dhe vërtet jetojmë sipas Ungjillit, ndryshon marrëdhënia jonë edhe me shtetin. Pra nuk i bindemi interesit, shtetit nga interesi apo nga frika, por ne i bindemi autoriteteve nga dashuria që kemi për ta, dhe njëkohësisht ndryshon edhe marrëdhënia. Tani do shikojmë me gjithë të tjerët. Pra te Romakëve kapitulli 13, ju ftoj të hapni Biblën e Romakëve 13, vargje 8 deri në 10. Apostulli Paul kthehet përsëri tek marrëdhënia jonë me të tjerët. Dhe kjo lloj marrëdhënie përsëri është dashuria, dhe ai prapë është kthyer pra jemi te tema e dashurisë. Dashuria në rrafsh horizontal. Edhe
para se të lexojmë ato, më lejoni të kujtoni që këto vargje, vargjetet deri në 10 janë një përmbledhje, janë një përfundim i gjithë shkaje që ai ka qenë duke thënë tani, që nga kapitulli 12 vargu 1 dhe po i sjell gjërat në përfundim që shpresojmë që do t'i mbyllim javën tjetër, por fokusi i tij ka qenë marrëdhëniet tona në rrafsh horizontal. Edhe në marrëdhënie me Perëndin, sigurisht në rrafsh vertikal. Edhe sot pra kthehemi tek dashuria. Dhe le lexojmë Romakëve kapitulli 13, vargje 8 deri në 10. Pra Romakëve kapitulli 13, vargje 8 deri në 10. Mos i kini asnjë detyrim askujt përveç se ta doni njëri tjetrin, sepse ai që do tjetrin ka përmbushur ligjin. Sepse kjo, mos shkel kuror, mos vrit, mos vidh, mos thuaj dëshmi të rreme, mos lakmo, dhe më pas ndonjë urdhërim tjetër, përmbledhet në këtë fjalë, duaje të afërmin tënd si vetveten. Dashuria nuk i bën keq të afërmit. Dashuria pra është përmbushja e ligjit. Kjo është fjala e Perëndisë për ne sot. Dhe lutemi së bashku që Zoti të flasë përmes fjalës tij edhe të dëgjojmë fjalën e tij, çfarë ka për ne sot. Dhe lutemi së bashku. O Atë i shtrenjtë, që dhe birin tonë të dashur për ne mëkatarët. Falenderoj që na ke bërë të shenjtë dhe shenjtor. Falenderoj që na ke bërë neve bijtë tu. Falenderoj që ti na ke transformuar neve. Dhe ka transformuar marrëdhënien tonë me ty dhe gjitha marrëdhëniet e tjera. Dhe lutem o Atë dashurior tani na fol përmes fjalës tënde. Le të jetë ajo e gjallë dhe vepruese në ne. Edhe Atë edhe përmes nesh, ndërkohë që ndërgohen për këtë. Lutemi në emrin tënd të çmuar Zoti Jezu Krisht. Amen. Mirë, mesazhi që ne kemi sot është ky. Hiri i Perëndisë na kthen ose na transformon neve nga marrës në dhënës të gëzuar të dashurisë. Duke u përpjekur të lajmë borxhin e pashlyeshëm të dashurisë ndaj çdo njeriu që Perëndia vendos në jetën tonë, sepse dashuria përmbledh çfarë Perëndia dëshiron që ne të bëjmë ose për secili prej nesh. Pra mesazhi është shumë i thjeshtë, apo jo? Dhe dy të vërteta të rëndësishme të dashurisë tonë të Hirit transformues të Perëndisë, që do të shikojmë në këto vargje, pra në vargje 8 deri në 10. Detyrimi ynë i dashurisë dhe motivi ynë i dashurisë. Pra do të shikojmë cili është detyrimi ynë ndaj çdo njeriu që Perëndia ka vënë në jetën tonë, dhe pastaj do të shikojmë motivin e dashurisë. Pra na motivon neve të duam të tjerët. Le të shikojmë detyrimin ynë i dashurisë. Ne nuk duhet të kemi asnjë borxh askujt përveç borxhit të pashlyeshëm të dashurisë. Çdo njeriu që Perëndia vendos në jetën tonë. Dhe lexojmë edhe një herë vargun 8a, ku thotë mos keni asnjë detyrim askujt përveç se ta doni njëri tjetrin. Ose mund të themi edhe më thjesht, dashuria është një borxh që i detyrohemi çdo ditë, çdo njeriu që Perëndia sjell në shtegun tonë të përditshëm. Pra, në çdo lloj marrëdhënie që ne kemi çdo ditë, ne kemi një borxh të përditshëm ndaj çdo njeriu. Tani, pyetja që shtrohet më një herë, çfarë lidhje kanë vargjet që ne po shikojmë tani, me vargjet 8 deri në 10, me vargjet që kemi parë deri tani? Më lejoni të bëj pak lidhjen, edhe gjithmonë më lejoni të kujtoj që predikimi është si punë matematike. Nëse të shpëton një x këtu, në fund fare nuk do të dalë asnjëherë përfundimi. Pra, rëndësia e predikimit është i ndërtuar në të mënyrë të tillë që duhet të ndjekesh nga fillimi deri në fund. Prandaj ftoj që të ndiqni me vëmendje. Apostulli Paul duket qartë që kemi parë deri tani që te Romakëve 12 deri në 9 deri 21, çfarë na ka thënë? Ne ka folur neve për lidhje me temën e dashurisë dhe shikojmë përsëri te vargjet 8 deri në 10 që kthehet tek cila temë? Kthehet prapë te tema e dashurisë. Por në mes të këtyre dy kapitujve, me dy pasazhe më saktë, është tema e nështrimit dhe bindjes ndaj autoriteteve. Dhe ne kemi thënë që ne ju nështrohemi dhe bindemi autoriteteve nga dashuria për ta. Pra Pali nuk bën një dallim midis autoriteteve, pra nga çdo njeriu kushdo qoftë, ne çfarë do lloj gjëje që bëjmë ndaj tyre bëjmë nga dashuria.
Pra ne nuk mund të lejojmë të mundemi nga e keqja, siç kemi parë nga fundi kapitullit 12, por e luftojmë ose e mundim të keqen me të mirë dhe gjithmonë e keqja mundet më të mirë. Tani, vini re vargje 8 deri në 10. Çfarë lidhje kanë tani këto vargje me 1 deri në 7? Tani shkoni në vargun 7. Apostulli Pauli thotë kështu: "I jepni pra secilit atë që i takon." Dhe këtu për çfarë ka fjalën secili që i takon? Pra këtu e ka fjalën që ne duhet të paguajmë çdo lloj detyrimi, çdo lloj nderi, çdo lloj respekti ndaj çdo lloj autoriteti qeveritar të çdo niveli që ne kemi raport me ta. Tani vim te vargu 8 dhe ai thotë kështu: "Mos keni asnjë detyrim askujt." Dhe vini re, ai ka kaluar nga detyrimi që ne kemi ndaj çdo autoriteti, pra nderi, respekti dhe çdo lloj gjëje që ne duhet të paguajmë ndaj tyre, ka kaluar tani në detyrimin që kemi ndaj të gjithë njerëzve. Pra nga detyrimi i veçantë ndaj shtetit, në detyrim që ne kemi ndaj çdo lloj njeriu që Perëndia vendos në jetën tonë, ndaj gjithë qytetarëve të këtij vendi dhe me njerëzit me të cilët jetojmë, pra njerëzit që sjell Perëndia në jetën tonë. Apostulli Pauli na thret jo vetëm të përmbushim të gjitha detyrimet që ne na takojnë në lidhje me shtetin, por të gjitha detyrimet që na takojnë neve, në çdo lloj njeriu, në publik edhe në kudo që ne hasim njerëz të këtij vendi. Ne si krishterë edhe një herë, kudo që jemi, kudo që ju jeni, kudo që ne banojmë me fqinjët tanë, atje ku ne jemi në shkollë, ose atje ku ju jeni në shkollë, atje ku ju punoni, atje ku jeni përfshirë në jetën tuaj të përditshme shoqërore, ne si krishterë duhet të njihemi nga çfarë gjëje? Nga bërës të mëdhenj të smirës. Sepse edhe kur na bëjnë keq, çfarë bëjmë? Edhe kur na bëjnë keq, ne nuk mundemi nga e keqja, thotë apostulli Paul, por nga dashuria për ta, e mundim të keqen me të mirë. Tani, para se të kaloj tek detyrimi i dashurisë që ne kemi ndaj të gjithë njerëzve, që Zoti ka vënë në jetën tonë, me lejon të sqaroj në fillim pjesën e parë të urdhërimit në vargun 8. Pauli thotë, mos keni thotë asnjë detyrim askujt. Tani, besoj se ky urdhërim është i qartë për ne si krishterë. Apostulli Pauli thotë që ne nuk duhet kemi asnjë lloj detyrimi, asnjë lloj borxhi ndaj askujt. Sigurisht që përmes këtij urdhërimi, apostulli Pauli nuk thotë që mos merrni borxh ndaj askujt, ose nuk duhet i kërkojmë asgjë askujt, por po thotë që ai që merr duhet ta kthej atë që ka detyrim, atë borxh që ai ka marrë, ndaj sado i vogël qoftë. Ne duhet të sigurohemi që të kthejmë gjithçka që kemi marrë borxh, ndaj kujdo qoftë. Edhe një zakon i keq që unë zakonisht kam është që marr librat dhe mund t'i vonoj librat dhe veglat, apo jo gjërë. Dhe gjithatë përpiqem të mos harroj që gjërat që kam marrë t'i kthej mbrapsht. Shkallë Ariane për shembull. I thash një moment i thash Ariane nuk i duar ma do blej fëmijët, i thash. Apostulli Pauli është i qartë që ne nuk duhet të dërohemi askujt, asgjë. Pra duhet të kthejmë mbrapsht gjithçka që kemi marrë. Një autor shkruan kështu: kur marrja u ha është e nevojshme, paraja duhet paguhet siç është rënë dakord me atë që keni marrë u ha, në kohë dhe plotësisht. Por shkrimi në asnjë vend nga ana tjetër nuk justifikon të marrësh u ha për gjëra të panevojshme, sidomos gjëra luksoze që nuk i blejmë dot. Çfarëdo që kemi marrë borxh duhet ta paguajmë në kohë dhe plotësisht. Këto parime financiare janë si thua thelbi i rritjes tonë shpirtërore dhe që apostulli Pauli na vën përpara nesh. Pra këto janë për të mirën e gjithë secilit prej nesh, pra të gjitha e mira jonë. Tani, vini re, apostulli Pauli vazhdon më tutje, le të shikojmë pjesën tjetër të urdhërimit. Mos keni thot asnjë detyrim askujt, përveç se ta doni thot njëri tjetrin. Vini re, apostulli Pauli thotë që ne kemi një detyrim, që ne kemi një borxh, që ne gjithmonë e detyrohemi të tjerëve, gjithmonë kemi një borxh që ne nuk e shlyejmë dot thot asnjëherë. Ne nuk duhet kemi thot asnjë detyrim ndaj askujt tjetër përveç se një detyrim të vetëm. Dhe ky detyrim i vetëm ndaj të gjithë tjerëve, çfarë është dashuria ndaj tyre. Duhet i duam ata. Edhe siç thotë më vonë, duhet i duam ata si vetja jonë. Nuk duhet kemi pra asnjë
borxh ndaj tyre vetëm dashurisë së përditshme, edhe që ne nuk mund të themi asnjëherë që shiko sot e desha filanin edhe marrova punën e lava borxhin. Jo, është një borxh që e ke edhe nesër, edhe pas nesër, edhe ke më radhë çdo ditë. Dashurinë pra së pari ju a kemi, le të themi këtë dashurinë së pari ju a kemi borxh kujt? Ja kemi borxh njëri tjetrit në kish. Dashurinë vëllazërore e motrave dhe vëllezërve në Krishtin, siç thuhet tek Gjoni 13:34-35, Jezusi thotë, nga se do të njihni që jeni dishepujt e mi. Pra nga se do të njoh bota që jeni dishepujt e mi. Nëse keni dashuri thot për njëri tjetrin. Ne mund të jemi dishepujt e Krishtit, dakor? Por do të njihemi që jemi dishepujt e tij vetëm kur kemi dashuri të vërtetë, të sinqertë, praktike ndaj njëri tjetrit. Të duash dhe të shërbesh të krishterëve, nga ana tjetër më lejon t'ju them që do thotë të duash dhe të shërbesh Krishtit. Kur ne nuk po duam vëllezërit dhe motrat tanë, sipas Mateut 25, 35, 36, edhe vargu 40, edhe Hebrejt 16, ne nuk duam Krishtin. Ne nuk po i shërbejmë Krishtit. Në fund fare të Mateu 25, po të lexoni, në fund fare kam fjalën në fund të epokës, kur Krishti i thrasë të gjithë njerëzit e vet në gjykim, ai të thotë, kur unë kisha uri, ju nuk më ushqyet. Kur unë isha etur, ju nuk më dhatë për të pirë. Dhe ai thotë, Jezusi nuk ka qenë ndonjëherë i uritur edhe jetën, por thotë, kur ju nuk u keni bërë këtë gjë vëllezërve dhe motrave të mia, nuk ma keni bërë mua. Pra kur do herë që ne nuk po duam njëri tjetrin, nuk duam Krishtin. Është gjitha lidhur me Krishtin. Dashuria e tij vjen nga ai, vjen nga ne dhe derdhet ndaj njëri tjetrit. Por vinire, borxhin e dashurisë ja kemi jo vetëm njëri tjetrit, por edhe jo besimtarëve. Të gjithë jo besimtarëve, jo vetëm ata që na pëlqejnë neve, jo vetëm ata që janë miqësor, pra jo me ata njerëz që për shembull kemi një kumshinë që dalim vazhdimisht në kafe me të, edhe aty ndaj tij tregoj dashuri. Kurse ndaj këtij kumshiu të tematan që s'më pëlqen, atë s'e takoj asnjëherë. Ose as i hedh sy, as e ftoj ndonjëherë për kafe. Jo. Dashurinë ja kemi borxh çdo lloj njeriu që Perëndia ka vënë në jetën tonë. Besimtar apo jo besimtar. Edhe Apostulli Paul na thot madje edhe te Romakëve 12:14-21 që këtë lloj borxhi ja kemi madje edhe armiqve tanë. Edhe ata që nuk na duan, edhe ata që përpiqen na bëjnë keq, ne kemi detyrim ndaj tyre, dashurinë, edhe të bëjmë atë çfarë është më e mira për ta, megjithëse janë armiq tanë. Te Mateu 5:44 Jezusi thotë, keni dëgjuar që urreni armikun tuaj, unë po ju them duajini armiqt tuaj. Lutuni ta, bekoni ata. Te Galatasve 6:10 më lejoni t'ju kujtoj se çfarë thotë. Te Galatasve 6:10 kështu. Thuhet kështu, falni. Prandaj thotë, sa të kemi rast, le t'ju bëjmë të mirë kujt? Pra sa të kemi rast, t'ju bëjmë të mirë kujt? Të gjithëve. Por në radhë të parë thotë, atyre që janë në familjen e besimit. Por edhe njerë, dhe lejoni të jemi qartë në këtë pikë. Sepse këtu mendoj se ne shkojmë gabim. Shumë prej ne shkojmë gabim. Mos them se si ti prej nesh. Ne mendojmë se dashuria është thjesht kesh një simpati të mirë për tjerët. Thjesht kesh një ndjenjë të mirë për ta, dhe thjesht të mos mendosh keq për ta se unë s'mendoj keq për ta. Jo, nuk është kjo dashuri. Kjo është dashuria e botës, nuk është dashuri biblike. Dashuria e vërtet nuk është më shumë se sa një emocion, një ndjenjë. Dashuria sipas Galatësve, 5:22 fillon me një zemër të dhemshur, me një zemër të dashur, me një zemër të përulur, me një zemër të butë dhe të duruar. Por gjithashtu, mbani mend që dashuria gjithmonë gjen mënyra për të bërë të mirë ndaj kujt do qoftë. Në qoftë se ne e duam një person, gjithmonë do gjejmë mënyrën për të treguar mirësi dhe për ta dashur atë. Qoftë se e duam me të vërtetë personin. Për shembull, kur kemi një hall në familjen tonë, kur na ndodh një diçka me fëmijën tonë, me motrën tonë, me vllajën tonë, ka nevojë për një operacion, ka nevojë për diun se çfarë. Ne nuk lëm gur pa rrëmuar, nuk lëm
gjë pa lëvizur, derisa të gjejmë një mënyrë për ta ndihmuar këtë person, apo jo? E njëjta dashuri duhet të jetë për çdo njeri. Për çdo njeri. Një njeriu që është në nevojë, pra në nevojë reale, jo nuk flasim për një njeri që mos ketë nevojë, por flasim për nevojë reale. Nga njëherë gjëja më e mirë që ne mund të bëjmë për të tjerët mund të jetë thjesht të lutemi për ta, është distancë e largët, nuk kemi çfarë mund të bëjmë për ta, mund të lutemi ta, mund të lutemi për shpëtimin e tyre. Gjëja më e mirë është pra të ndajmë ungjillin me njerëzit, por mos harroni se ne mund të ndihmojmë njerëzit përkohësisht me disa gjëra, dhe sigurisht që do të ndihmojmë me gjërat që ato kanë nevojshme, por mos harroni se më e mira më e madhe që ne mund të bëjmë për njerëzit e tjerë është të ndajmë ungjillin me ta, të lutemi për shpëtimin e tyre. Jezusi thotë, nëse një njeri mund ta fitojë tërë botën, do humbas shpirtin e tij, çfarë dobi e ka? Edhe në fakt ne kemi parë te Romakëve kapitulli 12, vargjet 9-21, kemi parë që çfarë është dashuria në veprim. Pra si është dashuria? Këto vargje na tregojnë pra si ne duhet ta uam njëri tjetrin në mënyrë konkrete. Si brenda kishës edhe jashtë kishës. Edhe në fakt ju ftoj përsëri të meditoni, këto vargjet 9-21 të kapitullit 12. Por le të shkojmë në fakt për një moment tek e para Perëndisë së kapitulli 13, me që nuk arritëm do t'i lexonim në vargje për shkak se unë kisha ngatruar pasazhin, unë mendoj se kam shkruar 13, nuk shkruaj 15. Librin e kam pas të sakt, por kapitullin e kam pas gabim. Pra e para Perëndisë së kapitullit 13, ja do të bëni bërë shumë që u lut për dashurinë, sepse kjo është tema e duhur. Ne po flasim sot, pra le të lexojmë që nga vargu 1, vargjet 1 deri në 8a. Po të flisja gjuhët e njerëzve dhe të engjëjve, dhe të mos kisha dashuri, do të bëhem si një bronz që kumbon ose si cimbalin që tingëllon. Edhe po të kisha dhuntit e profecisë dhe të dija të gjitha misteret dhe mbar shkencën, dhe po të kisha besim sa të luaja nga vendi malet, po të mos kisha dashuri, thotë nuk do të isha asgjë. Edhe po të ndaja gjithçka timen që të ushqehet të varfrit dhe po të jepja trupin tim që të digjej, e të mos kem dashuri, nuk do të më vlente asgjë. Dashuria është zemër gjerë, plot mirësi, dashuria nuk ka zili, nuk kërkoset, nuk fryet, nuk sillet në mënyrë të pahishme, nuk kërkon sajat, nuk pezamatohet, nuk llogarit keqen, nuk gëzohet për padrejtësinë, por gëzohet me të vërtetën, i duron të gjitha, i beson të gjitha, i shpreson të gjitha, mban çdo gjë. Dashuria nuk bie poshtë kurrë. Tani, shumë herë ne lexojmë këtë pasazh vetëm për brenda kishës. Jo, ky pasazh është për çdo njeri, edhe për armiqtë tanë. Pra testoni dashurinë tuaj sipas këtyre vargjeve, edhe në raport me ata që nuk ju duan juve, ose përpiqen t'ju bëjnë keq. Le të meditojmë pra, është dashuria jonë ndaj të gjithë njerëzve që Perëndia ka vënë në jetën tonë sipas këtyre karakteristikave që ne shikojmë në këtë pasazh. Edhe çfarë na urdhëron Zoti? Zoti na urdhëron neve të mos i duam thjesht njerëzit me fjalë, por me një dashuri reale, me një dashuri të sinqertë, vetmohuese, sakrifikuese dhe shërbyese ndaj tjerëve. Ne duhet të duam të tjerët ashtu siç Perëndia na ka dashur neve. Si na deshi Perëndia ne? Perëndia tha nga bërtiti nga qielli: "Hey, ju dua shumë! Hey, ju dua shumë!" Zoti ju bekoft. Apo jo? Jo, Perëndia na deshi neve aq shumë sa sakrifikoi birin e tij për ne në kryq. Dha gjën më të shtrenjtë, gjën më të mirë. Dashuria është veprim. Dashuria nuk është thjesht fjalë. Nëse Perëndia na deshin neve duke nuk kursyer as birin e tij, duke mos kursyer as birin e tij, ne duhet të duam me të njëjtën dashuri çdo njeri, kushdo qoftë. Ashtu siç na ka dashur Perëndia. Ju ftoj në fakt të lexoni ato në kohën tuaj, jo tani. Keni një pjesë shkurtër për meditim tek paragrafi që gjeni në faqen e parë të buletinit, që meditoni përsëri mbi dashurinë që Perëndia ka treguar ndaj nesh dhe si ta tregojmë këtë dashuri ndaj të tjerëve. Ashtu siç na ka dashur neve Perëndia, në të njëjtën mënyrë ne duhet të duam të gjithë të tjerët. Pra mendoni si ju ka dashur Perëndia, edhe në të njëjtën mënyrë ne të duam njëri tjetrin.
Edhe ju ftoj sot të merrni kohë, të mendoni për gjithë marrëdhëniet tuaja me gjithë njerëzit që Zoti ka dhënë në jetën tuaj. Lutuni dhe që Zoti t'ju tregojë si është marrëdhënia juaj me ta. A jetoni çdo ditë me këtë lloj urdhërimi? Që ju keni një detyrim të përditshëm ndaj tyre, që t'i doni ata dhe të tregoni mirësinë e Perëndisë ndaj tyre. A tregoni dashurinë ndaj tyre apo i doni të tjerët siç urdhëron Perëndia në këtë pasazh? Pra lutuni Zotit që sot të pendoheni dhe të filloni të jetoni duke i dashur të tjerët dhe jo vetëm tuaj. Te kjo dashuri, pra te ky borxh përfshihen të gjithë njerëzit, apo jo, përfshihen njerëzit e familjes, përfshihen komshit, përfshihet bashortja, bashorti, përfshihen fëmijët, përfshihen ato që punojnë, kudo që ne kemi kontakt me njerëz, ne jemi si tush, e keni parasysh, ne kemi marrë dashurinë e Perëndisë, apo jo. Edhe ne jemi si një rezervuar i madh i dashurisë Perëndisë. Dhe ne kemi një zorë, dini çfarë zorra? Dhe zorra e tillë është që nuk duam të dimë se kush është Beni, është Gjeni, apo gjithë ne derdhim ndaj tyre dashurinë e Perëndisë. Pra ne atë dashuri që e ka treguar Perëndia e tregojmë ndaj të gjithë njerëzve. Ashtu siç na ka dashur ne Perëndia kur ne ishim mëkatar. Atëherë kur ishim marrëmiqtë të tij, Krishti vdiq në kryq për mëkatet tona. Le të duam në të njëjtën mënyrë të gjithë njerëzit. Nuk është e lehtë, është e vështirë. Ka njerëz plot të vështirë që është e vështirë ti duash, që ta bëjnë shumë të vështirë ti duash, por prapë me hirin e Perëndisë. Perëndia na ka dhënë gjithçka që ne duhet të duam ata. A ka një person në kishë që ju duhet filloni të tregoni dashurinë ndaj tyre? Që ju mbase e keni injoruar, sepse në fakt mbase nuk ju pëlqen tipi i tij. Pasi ju në keq keni njerëzit tuaj preferuar. Flisni me të njëjtat persona, edhe brenda kishës, edhe jashtë kishës. Sot është momenti që ju të filloni të flisni me dikë që s'keni folur asnjëherë. Filloni të flisni me komshiun, me dikë që është në shkollë, që mbase nuk ju pëlqen, me dikë që nuk po tregoni dashuri biblike. Pra, le të pendohemi sot të fillojmë të duam njerëzit që Perëndia na ka dashur neve. Edhe gjithashtu mos më thoni mua se nuk keni mundësi, ose unë kam bërë gjithçka që është e mundur, ose nuk kemi kohë, apo gjërat të ngjashme si këto, sepse Perëndia edhe një herë na ka dhënë neve gjithçka që na duhet që ne t'i duam këta njerëz. Pra nuk kemi justifikim që të mos t'i duam. Mbani mend që ne duhet të ndihmojmë njerëzit për nevojat që kanë, nevojat fizike, por mos harroni nevoja më e madhe që njerëzit kanë është nevoja shpirtërore. Kanë nevojë të ndëgjojnë ungjillin, kanë nevojë të njohin Perëndin. Pra nuk kanë nevojë për ato gjëra që ne shpeshherë mendojmë se nuk i kanë. Ato kanë nevojë më të madhe të njohin Perëndin përmes Krishtit. Dhe le të kalojmë tek motivi i dashurisë. Te motivi i dashurisë. Çfarë edhe një herë, pyetja është shumë e thjeshtë. Çfarë na shtyn ne të duam njerëzit? Çfarë thot morali? Çfarë thot feja? Dhe çfarë thon njerëzit në përgjithësi? Ne duhet të duam njerëzit e tjerë sepse kjo është gjë e mirë për ne. Që Zoti na bekoj, që Zoti na shoh ne me sy të mirë, apo që Zoti mos na dënojë neve. Një shprehje e njohur popullore jona e cila është: bëj mirë që të gjesh mirë. S'është e vërtetë. Ne mund pjesën më të madhe e rasteve do të bësh mirë, nuk do gjesh mirë. E para një është gënjeshtër dhe nuk Bibla nuk thot bëj mirë që të gjesh mirë. Bëj mirë nga dashuria që ke për ta. Pra sipas moralit, sipas feve apo sipas kësaj shprehje popullore, ne u bëjmë të mirë të njerëzve jo sepse i duam ata, jo se kemi në interes ndaj tyre. Interesi ynë vetëm është vetja jonë. Feja është gjëja më e ligë që ka këtë sipërfaqe të tokës. Nëse nuk i keni dëgjuar. Fet janë gjëja më e ligë, më e poshtër që ka sipërfaqe të tokës. Pse? Sepse feja, çfarë thot? Feja të duaj atë të varfrin, jo sepse është i varfër, jo sepse ai ka nevojë, por që ti të shkosh në parajs. Ti s'ke asnjë lloj interesi për atë varfrin, ti as do më e pa atë varfrin, por interesi i vetëm që ti ke është thjesht ky shpirti jot në parajs. Me lejon ta them edhe një herë. Gjëja më e poshtër në sipërfaqen e tokës janë fet. Fet nuk të çojnë te Perëndia, të çojnë në fet. Ka vetëm një rrugë shpëtimi, edhe ajo është Jezusi Krishti. Në thelbin e feve është interesi. Në
thelbin e feve është interesi jo për njerëzit e tjerë, jo por është interesi jot vetjak, për veten tënde. Pra ne nuk bëjmë gjëra të mira, apo gjëra shumë të mira, nga dashuria për të tjerët, nga dashuria sepse i duam ata, por i bëjmë për interesin tonë, dhe nuk jemi interesuar për të tjerët. Por sipas Ungjillit, sipas Biblës, sipas fjalës së vetme të Perëndisë, Romakëve 12:8 thot, sepse ai që e do tjetrin e ka përmbushur ligjin. Pra çfarë do thotë kjo? Ne i duam të tjerët jo për interesin ton, por sepse i duam ata, duam të mirën me të vërtetë atyre. Kur ne i duam me të vërtetë të tjerët, ne po përmbushim ligjin e Perëndisë. Ne i duam të tjerët sepse kjo është çfarë dëshiron Perëndia prej nesh. Dhe kjo është çfarë na urdhëron ligji i tij. Në dhjetën e vjetër, edhe në dhjetën e re, kemi dy urdhërime të mëdha. Jezusi na thot neve te Mateu 22:37 deri në 42 janë urdhërimet më të mëdha. I pari, duaje Zotin Perëndin tënd me gjithë zemrën tënde, me gjithë shpirtin tënd dhe me gjithë mendjen tënde. Ky është urdhërimi i parë dhe më i madhi. Dhe i dyti, i ngjashëm me këtë, duaje të afërmin tënd për si vetveten. Nga këto të dyja thot varen i tërë ligji dhe profetët. Por si të lexuam pak më herët, tek e para Perëndia 13 deri në 3 çfarë pam? Ne mund të bëjmë shumë gjëra të mira. Pali thotë që ne mund të bëjmë shumë gjëra, por jo për të mirën e tjerëve, por për interesin ton. Jo nga dashuria për ata, por për veten ton. Korintasit në fakt po bënin këtë gjë. Po bënin shumë gjëra, jo për të mirën e njëri tjetrit, por për lavdinë e tyre dhe për arsyeën e gabuar. Edhe ne mund të bëjmë shumë gjëra të mira, por në fakt janë të gabuara. Pse? Sepse nuk i bëjmë për të mirën e tjerëve, nuk i bëjmë që sepse duam vërtet mirën e tyre, por thjesht interesi jon, thjesht ne kemi interes, duam vetveten tonë. Apostulli Paul përsëri me Leon çfarë thotë te para Korinthëve 13:3. Thotë edhe sikur të ndaja thot gjithë pasuritë e mia për të ushqyer të varfrit, dhe të jepja trupin tim që të digjej, e të mos kisha dëshuri, nuk do të më vlente asgjë. Pra vini re se çfarë thotë. Unë mund të jap gjithë pasurinë time të varfërve, dhe është e mundur ta bësh këtë gjë, si një njeri moral, shumë si një njeri fetar, dhe mund të japsh trupin tënd të digjej për gjithë njerëzit, por nëse ti nuk ke dashuri, thotë, nuk vlen asnjë lloj, as edhe një grosh. Dashuria për të tjerët edhe një herë është bindje ndaj Perëndisë. Problemi me ne shpesh është që bëjmë shumë gjëra, por me arsyeën e gabuar. Por cili është thelbi i mëkatit? Nuk e di, ne shpesh herë mendojmë që mëkati është një gjë e rëndë. Jo, e di kush është thelbi i mëkatit? Thelbi i mëkatit është egoizmi dhe mendmasia. Thelbi i mëkatit është dashuria jonë për veten tonë dhe dëshira për të bërë gjërat sipas dëshirave tona për veten tonë. Dhe që ne të jemi zotë e vetes tonë. Fakti që ne bëjmë shumë gjëra të mira nuk do të thotë që janë të mira. Sepse jemi të motivuar jo nga dashuria për të tjerët, jo për të bërë të mirë tjerëve, por për të bërë të mirë vetes tonë. Dhe as nga dashuria për Zotin. Shumë njerëz fetar ndihmojnë të varfrit, por nuk është se bëjnë për të varfrit, e bëjnë për shpirtin e tyre që të shkojnë parajs. Që shlyjnë mëkatet e tyre. Që të shkojë mirë jeta, bëjnë mirë që të gjesh mirë. Pra gjithçka që e bëjnë për veten e tyre dhe jo për të tjerët. Dhe ky është thelbi i mëkatit. Por kur ne kuptojmë Ungjillin dhe kur ne besojmë Ungjillin, Ungjilli transformon marrëdhëniet tona, transformon marrëdhëniet tona me Perëndin. Ne fillojmë të bëjmë gjërat jo më nga dashuria për veten tonë, jo për të bërë mirë vetes tonë, jo për interesin tonë, por nga dashuria për të tjerë. Shenja e vërtetë, pra që ne kemi kuptuar Ungjillin, shenja e vërtetë që ne kemi besuar Ungjillin, cila është? A doni ju të dini me vërtet që ju keni besuar Ungjillin dhe keni kuptuar Ungjillin? Kur ju jeni penduar nga mëkati dhe keni filluar të bëni gjërat jo më për veten tuaj, por nga dashuria për të tjerët. Kjo është dashuria e vërtetë, që të duam të tjerët, të duam më të mirën e tyre, të bëjmë më të mirën e tjerët ndaj tjerëve, si një dashuri e pastër dhe jo nga interesi për veten tonë. A jeni penduar ju nga mëkati? A keni besuar në Jezu Krishtin? A keni filluar një jetë të re, një marrëdhënie të re me Perëndin, që e doni Perëndin jo nga interesi, por e doni sepse e doni me vërtet Perëndin dhe i doni të tjerët nga dashuria që vërtet keni për ta. Dashuria jonë duhet të jetë gjithmonë e sinqertë, gjithmonë e vërtetë, thuhet te Romakëve 12:9. Por me lejon që them këtë gjë.
Perëndia nuk na pranon neve sepse ne I bindemi Perëndisë, edhe sepse ne I duam të tjerët. Kjo përsëri do të ishte arsye më e gabuar që ne të bindemi Perëndisë që Perëndia të na pranojë apo të na çojë neve në parajs. Perëndia na ka pranuar neve tashmë në Jezu Krishtin. Perëndia ka dërguar birin e Tij që të jetonte në përputhje të plotë me ligjin, që të na llogaritej ne drejtësia e Tij dhe ai të vdiste në kryq që të shlyente mëkatet tona dhe Perëndia na pranon neve vetëm me anë të Krishtit dhe nuk ka mënyrë tjetër se Perëndia mund të pranojë ndonjë. Prandaj ju lutem, mos bëni asnjë gjë të mirë sepse Perëndia nuk ka nevojë për gjëra të mira ju t'i bëni Perëndisë. Perëndia nuk ka nevojë asnjë lloj gjëje, nuk ka nevojë as për një gjë të mirë. Edhe nëse ju po mendoni që do të bëni gjëra të mira për t'ju bekuar Perëndia, ju jeni krejtësisht në rrugën e gabuar. Ju jeni drejt ferrit. Nëse ju po I bëni gjërat për shkuar në parajs, ju po bëni mirë që gjeni mirë, ju po bëni mirë që Perëndia t'ju bekojë, ju jeni drejt ferrit, jo drejt parajsës. Me qira fjalë. Ju nuk e njihni Krishtin, nuk e njihni Ungjillin. Nuk e kuptoni Ungjillin. Ungjilli është krejtësisht I huaj për ju. Ju e thjesht një njeri fetar, por jo I krishterë. Tani, vargu 9, apostulli Paul na ka thënë, 13:9, na ka thënë disa prej urdhërimeve të ligjit. Edhe nuk I ka thënë sipas radhës që gjejmë tek Eksodi 20, vargu 13 dhe 17, as sipas ligjit për Detyrimi 5, 17 dhe 21. Por vjen e pak më vëmendje. Duhet të transformohemi, duhet të shohim se si na transformon ne Ungjilli, si na kthen ne Ungjilli. Përse ne nuk kryejm tradhti bashkëtorë? Sepse është keq për neve? Jo. Thot apostulli Paul, sepse një veprim I tillë I ndyrë mëkatar është keq për gruan, për vajzën e atij tjetrit. Jo për neve. Sigurisht që për neve ka pasoja. Por motivi që na shtyn ne nuk duhet të jetë, nuk kryet tradhti bashkëtorë se është keq për mua. Ose dashuria vlerëson virtytin e të tjerëve dhe nuk do të bëj asgjë që çnderon ata, që u bën keq atyre. Si çdo mëkat tjetër, mëkati seksual, pra tradhtia bashkëtorë vjen nga ku? Nga mendimet dhe dëshirat e pshore të papastra mëkatare dhe kur nuk vjen nga dashuria e pastër për të afërmin tanë. Nëse ne duam me të vërtetë afërmin tanë dhe duam të mirën e tyre, ne nuk do të trajtojmë ata si objekte seksuale. I njëjti parim vlen edhe për vrasjen edhe për vjedhjen. Ne nuk vrasim një person tjetër sepse kemi frikë se do shkojmë në burg. Apo do na ndodh diçka tjetër. Jo, sepse ne I duam ata njerëz dhe nuk I vrasim. Ne nuk I vjedhim të tjerët. Sepse është keq për ata, jo sepse është keq për neve. Pra nuk marrim gjërat që u takon atyre. Pra nuk kryejm tradhti bashkëtorë, nuk vrasim, nuk vjedhim, nuk gënjejm. Jo sepse është keq për ne, por sepse është keq për ata. Apo është mirë për neve. Dashuria nuk vjedh të tjerët. Nuk vjedh ato çfarë zotërojnë të tjerët. Sepse I do të tjerët, jo sepse do veten e vet. Efesianëve 4:25 apostulli Paul thotë përsëri. Prandaj duke lënë me një anë të gënjeshtrën, secilit I thotë të vërtetën afërmit të vet, sepse jemi gjymtyrë të njëri tjetrit. Apostulli Paul thotë pse nuk duhet ta gënjejmë njëri tjetrin? Sepse jemi pjesë të trupit të Krishtit, nga dashuria që kemi për njëri tjetrin, jo sepse un kam frikë se shikoj se po e gënjeva Benin unë do të dukem një gënjeshtar, dukem keq, kush e di se çfarë do mendoj Beni për mua, kush e di se çfarë do bëj Beni. Jo. Unë e dua Benin dhe nuk e gënjej. Pra unë jam motivuar të mos ta gënjej Benin nga dashuria që kam për Zotin dhe dashuria që kam për Benin, jo për dashurinë për veten time. Bëj ndaj të tjerëve të njëjtën gjë që ti do të doje që të tjerët të bënin ndaj teje. E njëjta gjë është edhe për lakmin. Ne nuk lakmojmë sepse është keq për ne, mos lakmo se është keq për ty. Jo. Mos lakmo sepse është keq për të afërmin tanë. Ne nuk lakmojmë shtëpinë, makinën, punën apo gruan e të tjetrit sepse kjo nuk është dashuri për të afërmin tonë. Kjo dashuri nuk është e drejtë, është dashuri e padrejtë. Jezusi bën qartë madje edhe te Mateo 15:19. Çdo mëkat e ka origjinën ku? Nga zemra jonë, edhe nga vullneti ynë. Jezusi madje na paralajmëron neve te Mateo 5:21-22 që edhe zemrimi është vrasje. Na paralajmëron gjithashtu edhe që epshi ndaj një gruaje është tradhti bashkëtorë.
nëse I duam të tjerët, as nuk do të gënjejmë, as nuk do të shkelim kurorën, as nuk do të bëjmë asnjë nga urdhërimet e tjera. Qoftë ndërimi I babait, qoftë ndërimi I nënës. Se pali nuk e përmend. Thotë, çfarë do lloj urdhërimi tjetër qoftë? Thotë, pse duhet ta ndërojmë babain edhe nënën? Jo nga frika, por nga dashuria që kemi për ta. Edhe apostulli Pauli na thotë neve duaj të afronin tënd por si vetveten. Pra nëse I duam të tjerët por si veten tonë, ne nuk do të dëshirojmë të bëjmë keq. Çdo mëkat edhe një herë ku e ka origjinën? E ka origjinën nga dashuria për veten tonë, dhe mungesa e dashurisë për të tjerët. Te Luka 10:25-37, me lejonit të kujtoj të pasazh, nuk kemi kohë fakt që ta shikojmë, por është një herë pyeti një person Jezusin, kush është I afër im? Edhe dini si përgjigj Jezusi, u tregoi një histori. Ta ishte një njeri që e kishin rrahur kusarët dhe e kishin lënë me një anë. Edhe di çfarë ndodhi? Kaloi prifti. Ai ishte matan. Prifti po kalonte këtej. Prifti në vend që të shkonte ta ndihmonte, prifti me vrat ja futi në kraun tjetër. Kaloi një skrip. Edhe ai bëi një të gjë. Nuk e di kalon dikush tjetër bën një as, nuk e hedh syt. Ja prifti njeriu fetar. Por Jezusi thotë që kaloi një samaritan, dhe ai samaritani u kujdes për të, edhe u kujdes për plagët e tij gjë në radhë që ne e dimë historinë. Pra sipas Zotit tonë Jezu Krisht, kush është I afërm I ynë? I afërm I ynë është kushdo që ne kemi kontakt me të, kushdo që është në nevojë. Shikoni edhe te Filipianëve 2:3 deri në 4. Thotë mos bëni asgjë për nga egoizmi dhe për rivalitet, mos shikoni vetë. Ose shikoni përsëri te Romakëve 13:10. Dashuria nuk I bën keq të afërmit, dashuria pra është përmbushja e ligjit. Pra nëse ne I duam të tjerët, ne nuk do t'i bëjmë keq atyre, apo jo? Dashuria nuk bën keq. Çfarë do gjëja e keqe që ne bëjmë ka origjinën nga egoizmi, nga dashuria për veten. Këtë javë shkoja diku, edhe më ndesh të hypsha në një taksi. Edhe si gjithmonë biseda e vazhdueshme me taksistët është që sa keq është, sa keq që japin njerëzit makinës, jo po nuk dinë, nuk bëjnë gjëra. Dakor? E thash më cili është problemi? Po ja dha njerëzit janë kështu tha, nuk e di se kur do shkojmë tha. I thash më di cili është problemi? Problemi është se ne jemi egoist. Nuk është problemi egoizmi, sepse kur I thashën që është egoizmi, prekte edhe atë. Unë I thoja që shiko se problemi real është egoizmi. Qofse ne I duam të tjerët, nuk do t'i japim makinës për të mirën tonë, por do t'i japim makinës. Imagjinoni se si do të ishin, imagjinoni pak një sekondë, imagjinoni me mua një moment. Imagjinoni qofse ne do t'i japim makinës çdo ditë, jo duke dashur veten, por duke dashur atë që na kalon rrotull nesh. Si mendoni, do kishte trafik? Si mendoni, do parkonte në aty ku që qofse unë e dua këtë komshiun, a do t'ja parkoj makinën atij përpara aty që ai s'ka ku të parkoj makinën e tij? Jo. Problemi është dashuria, nuk është problem se njerëzit nuk e dinë. Shumë njerëz e dinë që as duhet parkosh, shumë njerëz e dinë që s'do t'i japësh makinës kështu, nuk ka nevojë shkosh në autoshkollë për të mësuar që është gabim t'ja presish rrugën tjetrit, nuk ka nevojë shkosh në shkollë që ti thuash që jo po nga majtas duhet dalë djathtas. Problemi është egoizmi. Ne jemi egoist. Nuk jemi duke menduar për tjetrin, jemi duke menduar për veten tonë. Unë duhet të shkoj në kohë, ky pse ma zë rrugën, ky pse ma ban kështu, ky pse më flet kështu, ky pse kështu, ky. Unë. Dhe jam unë. Apo jo? Problemi është dashuria që ne kemi për veten tonë. Nëse zemrat tona do të lejojnë të sundohen nga dashuria për të tjerët, nga dashuria për Perëndin, nga dashuria e Perëndisë, neve vazhdimisht do synojmë gjithmonë të bëjmë mirë të tjerëve, jo të bëjmë mirë vetes tonë. Nëse sundohemi nga dashuria, ne do të bindemi urdhërimit të Perëndisë, do të duam të tjerët, jo nga frika, jo që të na bëhet mirë neve, por që të bëhet mirë atyre që të bekohen ata. Pra ne duhet të udhëhiqemi gjithmonë nga dashuria për Perëndin. Ne duhet të bindemi Perëndisë, jo nga frika, se mos na ndëshkon, jo nga dëshira që ai të na bekojë, por nga dashuria që ne kemi për të dhe mirënjohjen e dashurisë së tij, nga një dashuri ne u japim të tjerëve. Pra ne duhet të udhëhiqemi nga një motivi vetëm, nga një dëshirë vetme, dhe kjo është dashuria. Nëse dashuria banon brenda nesh, dashuria e Perëndisë,
ne do të jemi si ajo zorra, edhe një herë, që kushdo që ka nevojë për ujë ne japim. Ke nevojë për ujë beni, po ja. Ke nevojë fatime, po. Gjithë. Pra jemi të gatshëm t'u japim dashuri të Perëndisë të gjithë njerëzve. Edhe apostulli Paul thotë te Romakëve 13 përsëri thotë dashuria pra është përmbushja e ligjit. Pra nuk ka një përplasje midis ligjit dhe edhe dashurisë. Shumë njerëz thonë, ai ligji, lërat e ligjit se nuk merr, nuk. Jo. Çfarë? Dashuria pra është përmbushja e ligjit. Ne nuk mund të duam të tjerët pa ju bindur ligjit të Perëndisë. Problemi pse nuk i bindemi ligjeve në vend është sepse nuk kemi dashuri për njëri tjetrin. Pra problemi është dashuria. Vetëm dashuria përmbush ligjin, apo jo? Çdo gjë që ne bëjmë, dhe çdo gjë që ne nuk bëjmë ndaj të tjerëve, çfarë motivi duhet të ketë? Duhet të ketë një motiv të vetëm. Duhet të jetë nga dashuria për ta. Me lejon të theve diçka tjetër. Te para Gjonit 2:10, apostulli Gjon thotë kështu: ai që do vëllain e vet qëndron në dritë dhe nuk ka asgjë atë që e bën të bjerë. Me lidhje të japim një prandim. Nëse ne duam njerëzit në të mënyrë siç na thot fjala e Perëndisë, nuk do të rrezohemi asnjëherë në jetën tonë. Kur? Asnjëherë. Qose objektivi ynë gjithmonë është dashuria, nuk do të rrezohemi. Edhe zakonisht e di kur rrezohemi, ka ndodhur në një të rrezohemi në rrugë. Që sa kemi mendjen drejt tek të tjerë të rruga, nuk rrezohemi. Por nëse e kam mendjen kështu, nuk e shoh se çfarë më vjen përpara. Nëse unë jam fokusuar te vetja, do të rrezohem. Nëse jam fokusuar te të tjerë, nuk do të rrezohem. Le ta mbyllim këtë mesazh dhe do doja të ftoja dhe grupin e adhurimit të kthen vëmendjen tek darka e Zotit dhe dua që ta mbyllim këtë mesazh me 2 Pjetrit kapitulli 1 vargjet 4 dhe 11. Pra 2 Pjetrit kapitulli 1 vargjet 4 deri në 11. E 2 Pjetrit kapitulli 1 4 dhe 11. Okay. Para se ta lexoja të lejon t'ju them edhe një herë që dashuria gjithmonë udhëhiqet nga dashuria, dashuria gjithmonë udhëhiqet nga e vërteta. Në kulturën tonë ne nuk u themi të vërtetën të tjerëve sepse themi, okay, nuk do t'ia them të vërtetën sepse ata do të zemërohen, ose e vërteta është lënduese për ta, kështu që nuk do të them të vërtetën. Kjo është mungesë dashurie. Nëse i duam të tjerët, ne do të tregojmë vërtetën. Nëse ne duam veten tonë, nuk duam të prishim me njerëz të tjerë, ne i gënjejmë ata. Ne shpesh bëjmë gjëra gabuar ndaj fëmijëve. Mos u them këtë se shiko se do lëndohet fëmia. Do preket ai, kush e di se çfarë do bëj, apo të afërmi ndaj çdo kujt. Dashuria gjithmonë edhe një herë thotë të vërtetën, udhëhiqet nga e vërteta, është praktike, edhe ajo dashuri gjithmonë është e sinqertë e vërtetë. Por le të shikojmë se çfarë na thot apostulli Pjetër tek vargjet 4 dhe 11. Duke qenë thotë se fuqia e tij hyjnore na dhuroi të gjitha gjërat që i takojnë jetës dhe perëndishmërisë, me anë të njohjes së atij që na thirrë përmes lavdisë dhe virtytit. Pa vini re. Apostulli Pjetër na thotë që na janë dhënë gjitha gjërat që ne të jetojmë një jetë perëndishme. Asnjëri nga prej nesh nuk më thotë, po unë s'kam mundësi të jetoj një jetë perëndishme. Jo, na janë dhënë gjitha gjërat. Me anë të cilave thotë na dhuruan premtime të shumë të mëdha, të çmueshme që nëpërmjet tyre të bëni pjesëtar të natyrës hyjnore, pasi u arratiset nga prishja që është në botë për shkak të epshit. Pra Perëndia na ka dhënë edhe gjithë ato premtime të mrekullueshme. Por për shkak se Perëndia ka bërë gjithçka që ne të rritemi si të krishterë, të jetojmë si të krishterë. Dhe na ka dhënë premtime të mrekullueshme, shikoni çfarë thonë vargjet 5 dhe 11. Dhe për këtë arsye thotë duke treguar çdo zell, ti shtoni besimin tuaj çfarë? Virtytin dhe virtytit njohurinë, dhe njohurisë përmbajtjen, dhe përmbajtje durimin, dhe në durimin perëndishmërinë, dhe në perëndishmërinë dashurinë vllazërore, dhe në dashurinë vllazërore dashurinë. Pa shikoni vargun 7 çfarë thotë. Pra shtoni të gjitha këto gjëra besimit tuaj, dhe thotë shtoni thotë dashurinë vllazërore,
Dhe dashurisë vëllazërore thotë shtoni dashurinë, pra jo vetëm dashuri brenda kishës, por edhe brenda dashuri thotë jashtë kishës. Pra nëse ne jemi duke rritur në të gjitha këto virtyte, thotë apostulli Pjetër, sepse nëse këto gjëra gjenden e ju, thotë, dhe shtohen, nuk do t'ju lëm të bëheni përtac dhe as të pa frut në njohjen e Zotit tonë Jezu Krisht. A jemi bërë përtac? A jemi bërë të pa frutshëm për Zotin tonë, për njohjen e Tij? Është sepse ne nuk po rritemi shpirtërisht, siç thotë këtu, nuk po rritemi dashuri vëllazërore, nuk po rritemi dashuri për të tjerët. Sepse ai që nuk i ka thotë këto gjëra është i verbër dhe të shkurtër dhe ka harruar pastrimin nga mëkatet e tij të vjetra. Prandaj vëllezër, jeni të zellshëm aq më shumë të përforconi thirrjen dhe zgjedhjen tuaj, sepse duke bërë këto gjëra nuk do të pengoheni kurrë. Pra nëse ne jemi duke ecur thotë edhe një herë, duke u rritur në këto gjëra, duke pasur dashuri vëllazërore, duke pasur dashuri për të gjithë njerëzit, shikoni edhe një herë çfarë premtimi thotë apostulli Pjetër. Sepse duke i bërë këto gjëra, nuk do të pengoheni kurrë, nuk do të rrëzoheni kurrë. Sepse pastaj thotë vargu 10, pastaj vëllezër jeni të zellshëm aq shumë ta përforconi thirrjen dhe zgjedhjen tuaj, sepse duke bërë këto gjëra nuk të pengoheni kurrë, sepse kështu do t'ju jepet të hyni begatisht në mbretërinë e përjetshme të Zotit dhe shpëtimtarit tonë Jezu Krisht. Pra dhe hyrja jonë në mbretërinë e Perëndisë do të jetë e lavdishme. Do kemi për çfarë të treguar se si kemi shërbyer Zotit tonë Jezu Krisht. Edhe gjithë kjo dashuri që ne mund të tregojmë ndaj të tjerëve, e gjithë kjo çfarë na urdhëron Perëndia, është e mundur vetëm për shkak se Jezu Krishti erdhi në botë, jetoi për ne dhe vdiq për ne. Jezusi përmbushi ligjin e Perëndisë për ne. Jezusi jetoi jetën e përkryer për ne. Jezusi shlye mëkatet tona. Dhe para Pjetrit 2:24-25 thotë, ai vetë mbarti mëkatet tona në trupin e tij, në mbi drurin e kryqit, që ne të vdekur për mëkatet, të rrojmë për drejtësi dhe me dhuratat e tij ju shëruat. Sepse ju ishit si dele e ngacake, por tani thotë ju kthyet te bariu të ruajtësi i shpirtërave tuaj.